përshëndes. Është në fakt kënaqësi e madhe të flasim sot për personalitetet e këtij vendi, të cilët meritojnë të shuhen dhe meritojnë të kenë mirënjohje dhe vëmendje. Në fakt bëhet fjalë për misionin diplomatik për paqe dhe zhvillim dhe ne do të flasim se çfarë ka në themele gjithë kjo, pa diskutim si filozofi e nisur këtu në Amerikën e Hershme, zhvilluar më pas në shumë vende të botës dhe fokusohemi sot kryesisht në Ballkan, por edhe në Shqipëri. Kam të ftuar zotin Shefki Hysa, përfaqësues I misionit diplomatik për paqe dhe zhvillim. Jemi në fakt në zyrën e zotit Shefki dhe jo pa qëllim jemi vendosur në këmbë për bri këtyre flamujve. Faleminderit që na pritët. Faleminderit edhe juve për intervistën. Mersi. Është kënaqësi e dyanshme. Ju doni të dini rreth veprimtarisë së misionit diplomatik për paqe dhe zhvillim në Ballkan dhe në Shqipëri veçanërisht. Misioni diplomatik për paqe dhe zhvillim është përvojë e shumë personaliteteve botërore, duke filluar me Gandhin e madh, I cili me filozofinë e vet frymëzoi shumë lider të botës moderne për të ndihmuar zhvillimin e paqes në shumë vende të botës. Ky mision është ideuar fillimisht nga ish generali I luftës ditë botërore, Eisenhoweri, I cili në vitet 52-60 ishte edhe një nga presidentët më të shquar amerikan të pas luftës dytë botërore. Eisenhoweri me termin Peace and Prosperity, paqe dhe zhvillim, fitoi jo vetëm presidencën e vet, por me këtë term ai ndihmoi shumë vendet në zhvillim. Peace and Prosperity Silvizi më vonë mori edhe OKB-ja, Organizata e Kombeve të Bashkuara, në misionet e veta paqëruese. Misioni ynë, paqe dhe zhvillim ose Diplomatic Mission Peace and Prosperity, siç përdoret në termat anglisht, original, sot vepron në shumë vende të botës, duke filluar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Afrikë, në Indi, përgjithsisht në vende të zhvillim, por tashmë është prej disa vitesh instaluar edhe në Ballkan. Na vjen mirë këtë. Edhe unë të jemi nderuar veçanërisht për respektin televizionit tuaj. Ky mision vepron edhe në Shqipëri. Është një mision që ka përgjithsisht dy detyra kryesore, përveç objektiva të shumta. Objektivi kryesor është imazhi I mirë I vendeve në zhvillim në raport me vendet e qytetëruara. Që të ketë imazh të mirë për një vend në zhvillim, siç janë vendet e Ballkanit ose siç është Shqipëria, në radhë parë duhet që të nderosh të respektosh personalitetet e këtyre vendeve. Përfaqësinë kulturore apo pikërisht duke filluar me kulturën e këtyre vendeve, me traditat, me politikën, me demokracinë, me legjislacionin e tyre e me radhë. Gjitha vlera demokratike që janë. Gjitha vlera demokratike të një kombi, pra, janë si thua objekt I punës së këtij misioni. Konkretisht, duke parë që Ballkani ka qenë vend me probleme, një rajon I trazuar, duket sikur në sytë e botës ka sjell vetëm probleme, ka sjell vetëm nacionalizëm e luftra, por nuk është e vërtetë kështu. Konkretisht, ne në bashkëpunim me shumë figura të tjera amerikane dhe të botës, figura që kanë përpunuar për paqen, kemi punuar për ta instaluar këtë mision në Ballkan, duke filluar me Kosovën, Maqedoninë, Malin e Zi dhe veçanërisht në Shqipëri. Vështirishte të merri një mision, do të thënë një filozofi vlerësimi për personalitetet e shjuara nga një vend me demokraci shumë shekullore, duhet thënë, si Amerika, dhe ta përçonit në vendet, le themi ku demokracia dhe zhvillimi shkon me hapa pak më të ngadalta, apo ishte pikrisht e kundërta, dëshira e madhe për të treguar veten që ju pritën mirë. Nuk është aq e thjeshtë në dukje. Problemi është që vendet të tilla si Ballkani nuk kanë zgjerë vetëm probleme, por kanë pasur edhe figura të shquara. Dhe nisu pikërisht nga ato figura të shquara, duke filluar me figurën e ish presidentit Ibrahim Rugova, që është cilësuar në botë si Gandhi I Ballkanit, po ashtu edhe me figura të tilla si Pietro Armunori, që është cilësuar Mandela I Shqipërisë dhe I Ballkanit, e ne e kemi jo filluar duke vlerësuar këto figura dhe figura të tjera analoga, duke I thënë OKB-s dhe gjithë organizmave paqëruese të botës që Ballkani nuk ka sjell vetëm luftra, nuk ka sjell vetëm antivlera, por ka sjell edhe vlera. Dhe realisht vlera të tilla si Ibrahim Rugova, që përmendëm, Pietro Armunori dhe figura të tjera të shquara na nderojnë sot në botë. Ne fillimisht për t'i thënë botës që jemi një mision që
punojmë realisht në Ballkan, botuam dy libra, një në variantin shqip dhe në variantin anglisht, duke zgjedhur 10 misionar paqeje nga Ballkani dhe me këto 10 misionar paqeje ne I tham botës që Ballkani dhe veçanërisht Shqipëria si vend që ka ofruar gjithmonë paqe në Ballkan ka vlera të mëdha për botën dhe I mëson shumë botës. Në këtë libër janë përfshirë midis të tjerash, siç përmenda figura e Ibrahim Rugovës, e Pjetër Arpnorit, janë përmendur dy figurat të Çamëris, Shpëtimi Idrizi dhe Tahir Muedini, si faktor sot paqe, ndikues për paqe në Ballkan. Janë përmendur edhe disa figurat të tjera të kulturës shqiptare dhe kulturës ballkanike. Zotë Hysa, ka disa kritere në bazë të cilëve vlerësohen figurat caktuara apo jo, pa çka se historia në rastin e Zotit Rugova dhe Arpnori ka treguar pa diskutim vlerat e jashtëzakonshme në kontributin e paqes dhe prosperitetit, flasim në vazhdimsi? Pa tjetër, misioni duke pasur vetë figura të mëdha si që përmenda, si Eisenhower, figura si Kennedy I madh, figura si ambasadori Amerikan Richard Holbrook, I cili është edhe iniciatori kryesor I themelimit të këtij misioni në Ballkan, ne patjetër që edhe figurat e tjera do të zgjedhim analoge, duke shkuar, domethënë figura që të jenë të rangut të personaliteteve botërore, jo thjesht figura lokale. Konkretisht, ju duhet ta dini që Richard Holbrook vetë kuptohet me porosinë e ish presidentit Clinton, ka punuar jashtëzakonisht në Ballkan dhe është si thua performuesi I Ballkanit modern. Shumë shtete që shkputur nga ish Jugosllavia janë shkputur në radhë parë në punën dhe ndikimin e tij si negociator paqe për Ballkanin. Rolin më të madh që ka Richard Holbrooku në Ballkan dhe sidomos për Kosovën është si thua negocimi për të goditur me forcën e NATO-s makinën luftarake serbe të Miloševićit dhe ndikoi të ndërpritej shpejt kjo luftë që të mos kishte sjellë shumë dëme në Ballkan. Është si thua realizatori I çlirimit dhe I pavarësisë së Kosovës. Prandaj është një figurë që duhet nderuar shumë nga shqiptarët. Dhe duke pasur modelin e figura të tilla si Richard Holbrooku, kemi zgjedhur në terren sot edhe figura të paqes që kanë ecur me hapa në shërbim të vendeve të tyre, por edhe në shërbim të paqes globale. Figurat të tilla I nderojnë jo vetëm vendin nga dalin, por janë si thuash edhe uralisë midis komuniteteve botërore që punojnë për paqe. Prej sa kohë është operon në Ky mision operon në Shqipëri prej 5 vjetësh. Jo vetëm Shqipëri, por edhe në Ballkan, sepse I kemi të ndërlidhura veprimtaritë. Konkretisht, nga veprimtaritë që kemi bërë në Shqipëri, janë veprimtaritë që kemi bërë ne si mision, janë edhe veprimtaritë që kemi bërë në bashkëpunim me Akademinë Botërore të Paqes, Akademi e OKB-s, që drejtohet nga një nga figurat më të shquara që ka rreth 30 e ca vite që punon për paqe, doktor Madhu Krishan, që bën pjesën në familjen e Gandit. Ai sot dhe prej shumë kohësh përcjell filozofinë e Gandit në për botë, por duke qenë edhe sigjeri që është bekuar nga Nën Tereza, e cila dihet që aktivitetin më të ka zhvilluar në Indi, ka një lloj detyrimi moral që t'ia kthej atë bekim që I ka dhënë ajo, duke punuar edhe ai bashkë me ne në vendet e Ballkanit. Kështu nëpërmjet Akademisë së Paqes, që është institucioni ynë analog, ne kemi nderuar me disa doktoratura të langut lartë, doktoratura honoris causa, disa personalitete në Shqipëri dhe në Ballkan. Në Shqipëri konkretisht kemi filluar me një figurë të politikës shqiptare, që është Ilir Meta, është nderuar para 3 vjetësh nga neve. Ishte një moment që ai ka negociuar për zgjedhjen e presidentit në një kohë që politika shqiptare ishte në krizë. Kemi lauruar figura të tjera si Baftiar Zeqaj, kryetari Bashkisë Firit, që për mua mendoj se është një nga bashkiakët model dhe për faktin sepse ka punuar më shumë për komunitetet. I ka ofruar ato komunitete, ka ofruar kulturën, shumë herë aktivitete që duke të zhvilloheshin në Tiranë janë zhvilluar në Fir, ka ndihmuar njerëzit në nevojë, organizmat që menaxhojnë situatat e njerëzve në nevojë, kanë ndihmuar për sportin, kanë ndihmuar veçanërisht për botimet e librave,
vënien skenë të aktivitetet ndryshme kulturore e tjera. Politika sociale ka ishë pra, shumë të domosdoshme, apo jo? Ka ndjekur vërtet politika sociale në dobi të komuniteteve në nevoj. Dhe në shumë periferit të Fierit, ku ka godinat vjetra, i ka shndruar në godina të reja me fondet të siguruar nga bota, nga donacione dhe me fondet bashkis, duke kryuar mjedise për shtresat në nevoj. Pra, ky personalitet është vërtet një model, jo vetëm për Shqipërinë, por një model edhe për shumë personalitete tjera, lider të vendeve në zhvillim. Pra, është një, si thuash, personalitet që ofron frymën e paqes në vendet e Ballkanit. Prandaj ne kemi zgjedhur këtë model dhe kam liruar si misionar paqe, njëkohësisht edhe si doktor honoris causa të Akademisë së Paqes. So, një vlerësim shumë i lartë dhe i merituar. Vërtet vlerësim i lartë dhe i merituar. Të tjerë personazhe do donin të dinim për sa i përket Shqipërisë? Për sa i përket Shqipërisë kemi edhe disa personalitete të tjera, duke filluar me një zonjë që është pa libri mund ta shumë më vonë, por kemi është një zonjë që ka qenë deri tash vonë drejtoresh e qendrës shëndetësore të Tiranës, Liliana Ramasaço. Është vërtet një zonjë model, jo vetëm mjekë e mirë që ka ndihmuar, por edhe zonjë institucionale që ka sjell vlera në institucionet dhe në drejtim. Edhe këtë ne e nderuam si misionare paqe dhe njëkohësisht edhe për vlerat e saj dhe si doktoresh honoris causa. Zoti Hysa, në një herë ndodha ajo çka në fakt nuk na pëlqen fare, por ndodh që figurat që punojnë dhe janë të heshtura harrohen. Dhe më duket sikur tamam kjo mision diplomatik vjen për t'i nxjerrë nga harresa, apo jo? Kjo është shumë interesante. Megjithatë, si jeni njohur ju me punën e këtyre personaliteteve, le të themi, ka qenë një vëzhgim në teren, si procedohet konkretisht? Ne zakonisht i ndjekim personalitetet e tilla figura, jo vetëm në teren, por shfrytëzojmë edhe arkivat bibliotekës kombëtare, të zonë arkivit shtetërore e tjera për të nxjerrë me punën e tyre dhe për të nxjerrë figura analoge me figurat që sot janë figurat e lauruara në botë. Ashtu. Konkretisht fjala vjen për mendimin tim, figura e Pietra Arnorit është një nga figurat më të shquara në Shqipëri dhe në Ballkan, megjithatë politika e ka lënë sot në harresë. Ishte jo vetëm politikan, por ishte një shkrimtar brillant për mua, me disa botime që ka sjell vërtet vlera në kulturën shqiptare dhe duhej vlerësuar. Dhe me një urësi vërtet dhe me mençuri të rrallë, pra ishte vërtet Mandela i Ballkanit, një njerëz që përcjellte frymën e Gandhit për mjedisin e acaruar shqiptar.